në teritorin e Republikës Kosovës, sepse në një shtet tjetër, jo në Serbi, është kryer sulmi terrorist. Dhe tani, ditën e sotme, kemi pasë reagime, themi të zyrtarve më të lartë që i kemi në Kosovë, ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pastaj kemi pasë reagimin e ambasadorit të Gjermanisë, reagimin e zëdhënësit të Bashkimit Evropian, por këto janë vetëm deklarative, do thotë janë deklarata bësh, të cilat ditën e nesërme do të harrohen. Se si është e mundshme i lirë që të gjithë e quajtën sulmin terrorist, ashtu si që dhe ishte para një viti, të gjithë dhanë deklarata të forta, mirë po nuk e detyruan Serbinë, nuk i bën presion Serbisë që ta ekstradoj spaku një prej terrorizve, që ta arestoj spaku një prej terrorizve, dhe tani ne kemi ngritje të aktakuzës për 45 prej tyre, dhe sigurisht është aktakuza e parë, sepse do të ketë edhe aktakuza të tjera nga Prokuroria e Kosovës, mirë po, para prakisht të gjithë thonin i lirë, po e presin për fundimin e hetimeve, po e presin aktakuzën. Po qëfar ju duesh të presin aktakuzën kur gjarja ishte në pik të ditës dhe ishte gjithë shka e vërtetushme, për shkak se aty përveç policisë tonë, përveç zyrtarve të lartë, do thotë të Republikës Kosovës, aty ishin pjesëtar të KFOR-it, ishin pjesëtar të ULEKS-it, gjë që e pan gjarjen, e monitoruan gjarjen, u gjetën armatime që i paracitët edhe ju në kronikën e juaj, po, dhe që janë paracitë shumë shpesh dhe mirë bëni, që i paracitni që ishin mëse të mjaftueshme, ekspertu shtarak thonë që do të mund të armatosëshin vetëm me këtë armatim, dikur rrëth 500 pjesëtar të këti grupi të Radojqiqit dhe të tjerve, dhe ky ishte vetëm pjesëtar të parishin, sepse po që se policia jo nuk do të reagante, me po, armë të zjarit, po që se nuk do t'i vriste këta terrorist, këta sigurisht që kanë pritë ndihmë ushtarake nga Serbia dhe qëllimi ka qenë aneksimi i një pjesë të territorit tonë, saksisht të veriut tonë, ku aty është Trepça, është Ujmani dhe pastaj po që se do të lejoshin këto, po që se nuk do të përgjigjej policia jonë me zjarë, po që se policia jonë nuk do t'i vriste këta sërbë, këta terrorist, atëre këta do të tentonin që ta marrin veriun me dhunë, në formë ushtarake, po, dhe pastaj ju e dini kur gjendja në teren ndryshon, pastaj po, fillojnë negociatat, pastaj të stërzgjatën, këtu doja që dalishim pak, avokat, the gjendja në teren ndryshon, e në fakt kështu ka ndodhur, rë që nga sekuestrimi i pasurive dhe pronave të Radojqiç, që nga mbyllja institucioneve, pra janë gjitho elementë të cilat janë përdorur nga Serbia, serbët kanë qenë gjithmonë instrumentalizuar për të krijuar probleme dhe tensione, po në kushtet kur gjithmonë edhe më shumë veriu i Kosovës edhe si merit e forcave të policisë atje po e kontrollon zonën, pse ende qeveria e Kosovës, ministri Zveçla, zoti Maqedonci, flasim për një sulm tjetër të mundshëm, madje më të madh se ai në Bajsk. Në momentin kur të paktën në pamje të parë, situata në veri është nën kontroll. Situata në veriun e Kosovës është 100% e sigurt. Është e qetë dhe si që thatë edhe ju, nuk po, ka ma dinar të Serbisë. Po, Radojqiç nuk është i lirë, nuk po bën biznes, nuk po pasurohet, e tjera si këto. Po tani pse duhet presi një sulm? E kjo artë i lirë, po ndoshta është pak çështje zërimit që duket që ka pak probleme, nuk di apo më dëgjoni. Jo, do dëgjoj shumë mirë. Dhe... Nuk e di apo më dëgjoni ju. Okay. E qartë, po, e qartë, okay. Po, problemi teknik duket që mund të jetë tek unë, po prapë se prapë është okay. Sigurisht që ministri Sveçla dhe ministri Maqedonci këta deklarojnë, sepse deklaratat edhe duhet të thonë ashtu, për shkak se si është e mundshme që ndaj një sulmi terrorist në një shtetë armisor, që u bënë një shtetë demokratik, shteti armisor është Serbia, shteti demokratik është Kosova, bashkësia ndërkombëtare, e ashtu quajtur bashkësi ndërkombëtare, nuk ka bërë asgjë. Dhe para mendone, për shkak të shtrirjes së sovranitetit në veriun e Kosovës, që po e bën çdo ditë, dhe që e ka përfunduar faktikisht qeveria Kurti, ne jemi në një lloj masash, që dikush ka qef mi quajtur sankcione. Ndërsa Serbisë nuk i imponuan kurfar sankcione dhe nuk e shtrënguan me presion politik apo çfarë do tjetër që të vëjë para drejtësisë këta terrorist, sepse është sulmuar një shtet nga një shtet tjetër armiqësor. Dhe ju e dini, ne nuk mund sigurisht ta krahasojmë luftën që është duke e bërë Izraeli kundër këtyre terroristëve atje, sigurisht që janë për masa krejtësisht më të dhaja, por nëse
nuk përgjigjemi nëse nuk do të ishte përgjigja adekuate, me siguri që këto gjëra do të përkeqësoheshin. Dhe për këtë arsye, dy ministrat që ju i përmend, gjithmonë e thonë, po e thot kryeministri Kurti, në çdo rast që ka, sepse është mbeti që si është e mundshme që bashkia ndërkombëtare, e cila kërkon faktikisht që për shlirje të sovranitetit, për çdo çështje posaçërisht në veriun e Kosovës, jo vetëm të bëhet bashkëpunimi apo koordinimi, ky term shumë i dashur për ta, pa ta me koordinim, mendoj që duhet qeveria të kërkoj leje prej tyre. Të do të kërkoj leje se çfarë të veprojë në veriun. Me Albin Kurtin kjo kohë ka vdekur, ka përfunduar ajo kohë që një qeveri sovrane e një shteti sovran, një shtetit pavarur demokratik, të kërkojnë nga ambasador të lodhur të shteteve mike që për veprimet të cilat i bën për shlirjen e sovranitetit të në veri. Po. Dhe për këtë arsye, unë i pash, Iler, vetëm në pak sekunda, unë i pash dhe të që ishin në homazhe, tek heroj Afrim Bunjaku, polici jonë që vra nga këto grupe terroriste, edhe ambasadorin Amerikan, edhe të tjerë të shumë mirë që ishin aty në përvjetorin, i cili përvjetor faktikisht për ne është edhe i rënd, por është edhe çështje faktikisht e krenaris, është i rënd për shkak të vrasjes së policit Afrim Bunjaku, plagosit të dy të tjerve, por edhe çështje krenarie se i